Kryetari I deri sotëm I komunës së Prizrenit Mytaher Haskuka sot në mënyrë ceremoniale në praninë e mediave dhe shumë përfaqësuesve të tjerë bëri dorëzimin e detyrës së kryetarit të komunës deri tek kryetari fituas I zgjedhjeve të fundit Shaqir Totaj. Me këtë rast Haskuka I ka uruar Totajt punë të mbarë në detyrën e re, duke I kërkuar që të vazhdojë projektet e nisura nga ekzekutivi në detyrë. Ai me këtë rast ka falendëruar edhe drejtorat e ekzekutivit të tij, por siç ka thënë ai, punën dhe përkushtimin që kanë bërë në 4 vite të qeverisjes lokale. Unë ju uroj punë të mbarë nga ky moment në menaxhimin e qytetit, po edhe në hapjen e projekteve të reja. Patëm një takim pak më të gjatë, se ne kemi pas edhe një takim javën e kaluar lidhur me projektet si I ka komuna dhe ku zotit Totaj duhet më pas parasysh çështjet problematike. Në këtë moment, domthonë unë duam të falenderoj të gjithë punëtorët e administratës komunale të komunës Prizrenit për punën që kemi bërë në 4 vitet e kaluara. Normal jemi mundu me I bërë të gjitha premtimet të cilët I kemi pas në fushatën zgjellore në vitin 2017. Dhe fal punës e përkushtimit të gjithëve, një pjesë bukur të madhe të tyre I kemi përfundu. Kanë me disa projekte të cilët besoj që edhe qeverisja e re është shumë e interesuar që të përfundoj dhe besoj që do të I përfundojnë edhe në vitin e ardhshëm. Momentalisht ne kemi identifikuar dikur 31 projekte janë në përfundim ku besoj që ose nga muaji janar I vitit të ardhshëm mund të provohet promovimi I tyre. Lidhur me administratën komunale, edhe njerë falenderim të veçantë kanë edhe për shkak të pandemisë, ku rreth 2 vite me masat e pandemisë kemi bërë një punë shumë të mirë. Prej qendrës për shërbimet të integruara deri te rregullimi I zonave ekonomike, ku në fillim të qeverisjes nuk kemi pas pothuajse asnjë vend për investitor të huaj apo edhe vendor për prodhimtari edhe për fabrika. Ndërsa tash kemi dikurat 150 hektar. Derisa, kryetari Shaqir Totaj me këtë ceremoni zyrtare falenderoj kryetarin Haskuka për punën e kryer, sepse di se nuk është lejtë të udhëhiqet një qytet si që është Prizreni. Mirë po, a I me këtë ras ka premtuar rritje të transparencës, si dhe ka potencuar se do të japim gjithë mundin e dijen ton për të mirën e qytetit. Ashtu edhe si që kemi premtuar dhe besojmë se bashkarisht edhe do të ndërtojmë vizionin ton të shprehur deri në këtë fitore. Po do më ju falemderu për një pritje shumë të mirë sa që na keni bo. Nikosisht po do më ju falemderu për punën që I keni bo në 4 vitet e fundit, sepse nuk është e lehtë me odhëheqë në qytetë si Prizreni. Unë personalisht jam mirë njës. Po ashtu po do më ju falemderu për mundësin që a keni dhonë që në të ardhmen, kur do që të kemi nevoj për informacion në shtesë rrëth projekteve në vijim, të ju drejtohemi juve, si dhe mundësin që drejtoret aktual eventualisht të vazhdojnë punën për të siguru një kontinuitet të punëve për të cilat komuna dhe qyteti ka shumë nevoj. Ne gjithsesi do të vazhdojmë me një përkushtim, do të vazhdojmë me një qasje ndoshta pak më ndryshe, dhe besoj shumë se qyteti I Prizrenit në frymën e një kulture, në frymën e një tradite, në frymën e një tolerance do të vazhdojnë matutje. Ky pranim dorëzimi pushtetit është një tregus shumë I mirë që më të vërtet Prizreni e ka një traditë, e ka një kulturë dhe për këtë falenderoj zotin Haskuka. Ne do të vazhdojmë tani më tutje me hapat të cilët na presin rreth konstituimit të asamblesë, rreth zgjedhjes së kryesuesit, emrimit të drejtorëve, po deri në atë fazë jam shumë mirënjohës të gjithë aty në drejtorëve të cilët do të kenë gatishmëni që të punojnë për të lehtësu tranzicionin dhe për t'i pajis me informacione dhe me instruksione të gjithë drejtorët e rritë të cilët në ndërkohë do të vinë për të siguru punën. Mendoj që kjo është një element shumë I rëndësishëm, një vlerë të cilën gjithsesi duhet të bëjmë çdo herë kur kemi tranzicion të pushtetit nga një person në person tjetër, nga një parti në parti tjetër, sepse interesi publik, e sidomos tradita dhe kultura e qytetit të Prizrenit, na obligon për një qasje të tillë, për të cilën jam shumë I sigurt se nuk do të mungon. Pas së përcjelljes zyrtare, që ju bë ish kryetarit Haskuka, edhe njëherë kryetari Totaj, para mediave ka deklaruar se do të jemi në shërbim të qytetarve për të rritur shërbimet më të mira, transparencë më të madhe e mbi të gjitha dhe mirëqenjen e këtyre banorve. Do të fillojmë dhe do të vazhdojmë me hapat procedural të cilët na presin,
Të premten do të kemi konstituimin e asambles, pastaj do të vazhdojmë me zgjedhjen e kryesuesit, pastaj do të vazhdojmë me emnimin e drejtorëve. Natyrisht do të vazhdojmë në bazë të premtimeve elektorale që kemi dhënë, do të jemi konsistent, do të jemi të qasëm, do të jemi profesional, komunikativ, dhe jam shumë optimist se do të sjellim një vlerë të re në kvalitetin e jetës për të gjithë qytetarët e komunës Prizrenit, sepse mendoj se kemi gjitha parakushtet, gjitha predispozitat. Jemi në festën, në muajin e festave dhjetorin. Zoti Haskuka na tregoi se pas ka përfundu kontrata e prokurimit, besojmë që do të zbukurojmë edhe qytetin dhe kështu do të vazhdojmë në një atmosferë pozitive, do të jemi proaktiv, do të kemi energji pozitive dhe jam shumë optimist se atë që kemi premtu do të realizojmë me një përqindje shumë të madhe. Që nga dita e nesërme, a i tha se mund t'ju përgjigjemi të gjitha pyetjeve të medjave e pse jo edhe të qytetarve.